Në minutat në vazhdim do të flasim për rolin dhe rëndësinë e librave am, qoftë në jetën institucionale dhe atë të qytetarëve. E kush mund të na flet më mirë për këtë drejtori, përveç se drejtori i udhëheqjes së librave am, zotëri Faton Fazliu. Zotëri Fazliu, mirë se erdhët në emisionin në Ritmi i ditës. Kënaqësi që ju kemi me ne. Mirë se u gjetëm, kënaqësi që mund të drejtojmë opinionit të gjerë të televizionit tuaj dhe mund të bashkëbisedojmë për sfidat, problemet, po edhe informacione për qytetar për drejtorinë në cilën e menaxhoj tash disa muaj. Atëherë ta nisim pak pasi që jemi në orët e para të mëngjesit, si fillon një ditë e zotri Fatonit, të themi kështu me një kafe relaksuese apo me telefonata pune? Po kështu në esencë ne jemi shqiptarë dhe shqiptarë zakonisht janë meraklit e kafeve dhe nuk ka shansa ta fillojmë ditën pa një kafe të mirë, po gati se përditshmërisht kjo kafe shoqërohet me një telefonat të punës, për arsye se drejtoria të cilën e menaxhoj është mjaft e madhe dhe mjaft e shtrirë në nivel të shtetit, kështu që problemet dhe sfidat janë të përditshme dhe fillojnë zakonisht herët në mëngjes, për arsye se kur menaxhon me mbi 100 zyra të vendit gjithandej, ndodhin probleme dhe shefat e zyrave dinë më njëherë paraqiten për një problem të caktuar ose për gjetë zgjidhje apo për të alarmuar të rastin direkt tek unë, kështu që fillojnë telefonatat shumë herët në mëngjes, diku 7:28 fillojnë telefonatat e para. Mund të na thuani se si është të jesh në krye të një institucioni që ruan të dhënat më themelore të jetës së qytetarëve? Në esencë është një ndër institucionet ndoshta më të rëndësishme të shtetit, për arsye se në aspekt institucional jeta e çdo individi fillon këtu dhe mbaron po të njëjtën kohë këtu. Dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm, sidomos me ato të dhëna të cilat i ceket, të cilat janë me dhënat personale për cilat ne duhet kujdesemi maksimalisht dhe këto të dhëna janë me një trashëgimi të pambarueshme, kështu që ne duhet të jemi syqerë dhe të i ruajmë dhe të i mbrojmë këto. Është sfidë në vete për arsye se ne dim se zakonisht vendi jon ka qenë në proceset të tranzicionit dhe asesi të stabilizohemi, po sidoqoftë tash është një fazë e re në aspekt të funksionimit edhe institucional dhe gjitha këto të dhëna pak kemi arritur të sistemojmë në kuadër të arhivave tona që të ruajmë, po të njëjtën kohë kemi arritur që të digitalizojmë dhe të ruhen në formë elektronike dhe po ashtu kemi edhe backup folderat që të ruajmë në për backup serverat dhe mendojmë se afatgjatë e kemi zgjidhur këtë procesin e mbrojtjes dhe ruajtjes së dokumentave dhe të dhënave personale të qytetarëve tanë. Për gjithë ata të cilët nuk e din për institucionin tuaj, mund të na thoni pse është kaq i rëndësishëm drejtoria për librat am? Kështu domethënë e ceka pak në fillim në një dimension, gjithçka fillon për çdo individ te drejtoria për udhëheqjen e librave am. Pas çdo ligje që ndodh në vend, domethënë institucioni i parë cilin prindit e vizitojnë për ta regjistruar fëmijën e tyre është drejtoria për udhëheqjen e librave am dhe pas marrjes së certifikatës nga drejtoria për udhëheqjen e librave am, fillon me procese të tjera, nxjerrjen e librezës shëndetësore të fëmijës, pasaportës së fëmijës e gjithë dokumenteve tjera. Pa një certifikat linje nuk mund të vazhdohet procesi ndërinstitucional apo nxjerrjen e dokumenteve tjera të nevojshme për çdo individ. Dhe në këtë aspekt, domethënë, qytetarët shpesh ndodhin që mos të jenë të informuar sa duhet më rëndësinë e këtij institucioni dhe cilat janë obligimet e qytetarëve ndaj këtij institucioni. Domethënë çdo qytetar obligohet që në periudhën prej 30 ditësh ta paraqitet çdo fëmijë pasi që të lindë në institucionin të librave am, për arsye që nxjerrjes së certifikatës dhe pastaj të vijojë për të nxjerrë dokumentacione tjera. Shpesh ndodh që qytetarët nuk e kanë këtë informacion dhe pastaj fillojnë të dalin probleme tjera gjatë zhvillimit të jetës së një fëmiu. Dhe shpesh qytetarët adresohen tek ne pas nevojës së parë për dokumentacion, zakonisht ndodh kur fëmia ose smurët do të nxjerrin librezë shëndetësore dhe pastaj të vinë të adresohet, po pas 30 ditëve është komplet tjetër për nxjerrjen e certifikatës dhe kjo ka një procedurë tjetër administrative dhe merr më shumë kohë. Dhe për atë kisha apelu nga ky emision dhe nga kjo dritare që qytetarët jenë më të vetëdijshëm dhe më syqel që fëmijën e tyre mos ta lojnë ta regjistrimin
pas afatit 30 ditor. Andaj kisha lu që brenda 30 ditëve ta bëjnë regjistrimin e fëmijëve te drejtoria për libra dhe am. Është drejtori e cila është e qasme për çdo qytetar gjithandej në shtet, kështu që ka zyre gjithandej në çdo qytet, bile edhe në përfshatra, kështu që nuk besoj se kam problem që të shkojnë 5 minuta dhe ta bëjnë mbushjen një formulari dhe paraqitjen e fëmijës së tyre. Mund të na sqaroni pak cila është ajo pjesa e procedurës që bëhet mbas 30 ditësh që ju e cekat që merr më shumë kohë? Procedura pas 30 ditë fillon, pastaj ka procedurë administrative tjerë, cilat zgjatet duhet vendim i ri të nxjerret, kërkohen dokumente për verifikim të prindve, shpesh mundohet që të kërkohen edhe analizat e gjakut për fëmin dhe të prindve që përputhen, pastaj ka kontrole nga MPB-ja, a është, a ekziston, a nuk ekziston, a është i asaj familje, që gjithë kjo pastaj nxjerr disa probleme tjera cilat nuk varen vetëm nga drejtoria ime, po edhe nga institucione tjera. Mundohet që në ndërkohë nuk është paraqit brenda 60 ditëve drejtoria për punë sociale të intervenojë dhe të kërkojë dhëna për to, dhe gjitha këto janë probleme të cilat lidhen, a nuk ka nevojë qytetari të presë për këtë moment, kështu që mundet para 30 ditësh me një formular më e thjeshtë dhe më e lehtë. Dhe dokumentacion të prindëve, kopje bëhet paraqitja dhe regjistrimi i fëmijëve. Mund të na thoni se cilët janë disa nga shërbimet më të zakonshme të themit që qytetarët kërkojnë nga drejtoria për udhëheqjen e librave am? Po, përditshmërisht ne më shumë të hasemi me kërkesa për certifikat lindje, kërkesa për kurorëzime dhe të njëjtën kohë edhe certifikatat e vdekjeve. Domethënë, këto janë ato 3 shërbime të cilat janë më të theksuar në drejtorinë për udhëheqjen e librave am, edhe pse ka dhe dokumentacione tjera që i japin, që i kërkon institucione tjera për verifikim të dhënave apo diçka tjetër, me këto dokumente përditshmërisht më së shumti hasemi, dhe diku dhënia këtyre dokumentave brenda një viti, këto statistikat nuk janë çdo vit të njëjta, po plus minus janë diku rreth 6 milion dokumente brenda vitit ne i japim ndaj qytetarëve, qoftë certifikata lindjeve, vdekjes ose të kurorëzimeve. Çdo njeri regjistrohet në librin am, të themi, dhe pasi që ju jeni në këtë drejtori udhëheqni me një institucion që është te i rëndësishëm për vendin, për shtetin ton, keni hasur ndonjëherë personalisht ndonjë përvojë që ju ka penguar dhe tani doni që ta ndryshoni atë pjesë? Kështu do të thonë, çdo njeri duhet regjistrohet, po jo me domos të gjithë janë të regjistruar. Në periudhën e kaluar ka pas një problem cili ka qenë mjaft i theksuar në kuadër të shtetit, ka pas një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të cilët nuk kanë qenë të regjistruar. Dhe ky problem është kuptuar me saktë themi, ose është alarmuar më shumë, i ka vëndu theks më i veçantë nga OSB-ja, cilët kanë konstatuar se diku numri të paregjistruarve në Maqedoni është rreth 2000. Dhe nuk është numër i vogël ky, për arsye se nesër mund të kemi edhe probleme tjera si shtet me të paregjistruar. Dhe pasi është alarmuar ky problem, është marrë vendim që është krijuar një komision punë ndërinstitucional, domethënë aty kanë qenë të përfshirë Drejtoria për udhëheqjen e librave am, qendrat sociale, Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Drejtësisë, dhe gjithë këto institucione, mos harrojmë edhe sektorin civil, të cilët kanë dhënë kontribut shumë të rëndësishëm në këtë aspekt, i kanë bashkuar forcat dhe kanë krijuar një projekt 3-4 vjeçar për të regjistruar gjithë këto individ, cilët kushtimisht kanë qenë fantom në kuadër të shtetit. Dhe ky proces apo ky projekt mund të themi që ka qenë mjaft i suksesshëm, i cili vazhdon edhe më sot, është në fazë të fundit, dhe në thirrjen publike që ka bërë Drejtoria për udhëheqjen e librave am, edhe pse konstatimi bazë, edhe nga sektori civil dhe nga institucione tjera ka qenë se diku janë 1500 individ cilët nuk janë të regjistruar, në atë thirrje fillestare janë paraqitur diku 650 individ, cilët kanë vullnetarisht janë paraqitur dhe kanë dëshmuar se nuk kanë certifikat të lindjes, edhe nuk janë as pak të regjistruar në sistemin shtetëror këtu. Dhe me njëherë Drejtoria për udhëheqjen e librave am në bashkëpunim me
institucionet tjera cilat I përmenda, kanë filluar procesin e tyre dhe mund të themi se nga 650 tash numri ka ngel diku 56 individ kanë ngel të paregjistruar, cilët janë me probleme ndoshta më të mëdha dhe duhet kohë për të trajtuar dhe të zgjidhet problemi I tyre, ose disa individ janë ose kanë ndruar jetë, ose nuk janë në shtet, nuk dihet ku janë. Po ato cilët janë, domethënë jemi duke I trajtuar dhe jemi duke I zgjidh problemin me certifikatat e lindjes dhe besoj se ky numër do të jetë shumë I vogël. Gjithashtu në periudhën e vijim, ndoshta në kuadër të muajit tjetër, ne do ta bëjmë edhe një thirrje publike për gjithë ato cilët ndoshta nuk kanë marrë informacionit tek ato cilët nuk janë të regjistruar, ju bëjmë një thirrje publike që do kemi një ditë të hapur, ku gjithë ato cilët nuk janë të regjistruar do të vinë atë ditë, do të paraqiten me dëshmitë e tyre, ato që I kanë, dhe ne do ta fillojmë procesin për regjistrimin e tyre në librat am dhe pastaj ato do duhet të fitojnë drejtat për të nxjerrë dokumentacione tjera, si leje qëndrimi, si certifikatet të lindjes, po pastaj edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme varet a do mund ta nxjerrë edhe në shtetësinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, po më rëndësi është ta kenë certifikatin e lindjes si dokument bazë dhe pastaj mund vijohet me Çfarë mekanizmash përdorni për të garantuar privatësinë e të dhënave personale të qytetarëve? Çdo punonjës I drejtorisë për udhëheqjen e librave am është I vetëdijshëm se punon me dokumente personale dhe të cilat janë në të rëndësie të veçantë. Dhe obligimi është I çdo punëtor që ato të drejta dhe të dhënat t'i ruaj dhe t'i mbrojë. Dhe për këtë jam mëse I bindur që maksimalisht ruaj. Ka raste të lëshimeve të këtilla, po gjitha këto pastaj janë procesuar në organet kompetente dhe ato punonjës janë dëshkuar dhe besoj se janë raste shumë të izoluara dhe nuk besoj që në të ardhmen të përsëriten. Mund të na thoni se ka pasur raste të keq përdorimeve apo të gabimeve në të dhënat e librave am dhe si adresohen ato? Normale që ka pas raste edhe të keq përdorimeve, po edhe të gabimeve. Po nëse gabimi është institucionit tonë, pastaj ne obligohemi që atë gabim ta përmirësojmë pa kur një farë kosto dhe qytetarit dhe rregullojmë brenda disa ditësh. Po kur janë keq përdorime, domethënë unë absolutisht nuk mbroj dhe nuk jam I thari asaj që ta mbuloj një keq përdorim të ndonjë punonjësi në institucionin ku veproj dhe këtë jo kam thënë edhe publikisht, dhe kërkojnë nga çdo qytetar I cili e shef një keq përdorim të këtill ta paraqesë qoftë tek unë personalisht si drejtor I drejtorisë, po edhe të organet tjera kompetente dhe në këtë aspekt luftën e bëjmë gjithë bashkarisht që mos të ndodhe dhe të kemi sa më pak raste të keq përdorimeve. Ka pas në periudhën e kaluar pak më shumë në këtë aspekt keq përdorime, po tash ata punonjës janë të larguar prej punës, disa ndoshta vojnë dënime tjera, kështu që mendoj që në periudhën në vijim këto raste do të jenë sa më të pakta dhe nuk do të ketë keq përdorime. Zotëri Vatoni, mund të na thuani se kur një qytetar ka nevojë për një certifikat të lindjes, martese apo vdekje, mund të na shpjegoni shkurt procesin? Për çdo dokumentacion, sistemi I librave am është mjaft I avancuar dhe mund të them se kemi arritur që në aspekt të digitalizimit të jemi në trend me kohën. Dhe në këtë aspekt, domethënë, të webfaqja e Drejtorisë për Librave am, po edhe të webfaqja që është për shërbime të tjera në kuadër të Ministrisë së Digitalizimit, mund t'i bëni kërkesat dhe aplikimet për gjitha shërbimet në kuadër të librave në formë elektronike. Domethënë mund të bëhen edhe online. Po, përveç certifikatës së vdekjes. Domethënë përveç certifikatës së vdekjes duhet paraqitet nga më I afërmi në sportelet përkatëse në përzyrat e vendit dhe aty ta paraqeset të vdekur dhe të kërkojë certifikat vdekjes. Gjitha shërbimet tjera mund të bëhen edhe online, edhe pse edhe procesi I aplikimit në formë fizike nuk është I ngarkuar dhe është mjaft I thjeshtë dhe në periudhën e fundit kemi arritur që ta rregullojmë edhe kohën e pritjes dhe radhëve. Kemi arritur që në pikat cilat janë më të dendura me punë të funksionalizojmë gjithë sportelet dhe kjo t'i bëjë që qytetarët
mos të presin gjatë dhe të mund të kryejnë shërbimet e tyre më shpejt. Ju e cekët pak këtë pjesën e digitalizimit. Mund të na thoni se a ka përparuar drejtoria në këtë aspekt? Në këtë aspekt, do më thonë, digitalizimi si proces në Maqedoni ka filluar diku të drejtoria për libra ta me një konkluzion diku vitin 2016 nga qeveria atëhershme. Mirë po si proces ka filluar të zbatohet nga vitin 2019, i cili ka zgjatur deri në dhjetor të vitit 2024. Ka qenë proces diku 5-6 vjeçar dhe nuk ka qenë proces i lehtë për arsye se ka pas edhe koston e vet, po edhe angazhim të shumë punonjësve për ta zbatuar gjithë këtë proces. Dhe mund të themi se procesi i digitalizimit gjatë asaj periudhe është i suksesshëm, edhe pse normal vazhdimisht ka hapësirë dhe mundësi për të upgradeu dhe updateu gjithë ky proces, për arsye se digitalizimi është proces apo materie që është e lëvizshme dhe vazhdimisht kërkon input e tjera dhe të jesh në trend me kohën, po si proces gjatë asaj periudhe ka qenë i suksesshëm. Domethënë është arritur që libra të cilat kanë qenë të arhivuar nëpër drejtoritë apo zyrat e vendit nga periudha 1900 deri në vitin 2024, të gjitha të jenë të digitalizuara dhe ato janë skenu dhe librat janë në formë elektronike dhe ekzistojnë në databazën e drejtorisë për udhëheqjen e librave am, dhe kjo e ka lehtësuar mjaft procesin e funksionimit të drejtorisë. Çka ne kupton kjo? Domethënë, nëse dikur është dashur një qytetari i cili ka lindur në Strug dhe jeton tani në Shkup, u ka dashur të shkojë një certifikat të lindjes deri në Strug, e gjitha kjo ka pas kostot e veta financiare, qoftë rrugës, qoftë kohës, qoftë mundësive deri në Strug për ta nxjerrë një certifikat të lindjes. Sot për arsye se të dhënat janë në databazë, në formë elektronike, qytetari mund ta nxjerrë certifikatën në çdo zyrë të vendit, pa marrë parasysh a është rezident ajo aty. Me certifikatën ose të dhënat e veta mund të aplikojë që ta marrë certifikatën një, dhe kjo e lehtëson mjaft procesin. Njëjtë e lehtëson procesin edhe brenda institucionit ku vepron. Për arsye se punonjësit vetëm e kanë komunikimin më të lehtë ndërmjet vete për të dhënë shërbime të caktuara. Gjithashtu, domethënë, kjo e ka rritur trendin pozitiv, ngritje, qytetarët kanë filluar të përdorin shërbimet në formë elektronike, qoftë kërkesat, qoftë i marrin certifikatën në formë elektronike. Ndoshta kemi pangjesë në këtë aspekt për arsye se shumë institucione ende nuk i pranojnë certifikatën në formë elektronike dhe jemi në fazën ndoshta të fundit që bashkë me Ministrinë e Digitalizimit besojmë që shumë shpejt do ta rregullojmë që çdo institucion ta pranojë certifikatën elektronike dhe qytetarët mos kenë nevojë ta nxjerrin në formë të letrës dhe ta deponojnë nëpër organet kur aplikojnë. Kështu që mendoj që edhe në të kaluarën janë bërë hapa shumë të rëndësishme në këtë aspekt, po tash na ngel neve që të bëjmë hapa edhe më të rëndësishme që gjitha kjo në fund të ditës të jetë në dobi të qytetarëve dhe lehtësim për qytetarët. Sa thash edhe në fillim jemi drejtori e cila është e çastshme dhe përditshmërisht ka punë me qytetarët dhe ne duhet t'ju servojmë atyre shërbime sa më të lehta, sa më të çastshme dhe sa më të shpejta. Si menaxhohet bashkëpunimi me komunat dhe zyrat e gjendjes civile në përditësimin e të dhënave? Në këtë aspekt më duhet ta bëj një shpjegim. Domethënë, për i dallim prej shteteve të rajonit, tek ne zyrat civile janë në kuadër të drejtorisë për udhëheqjen e librave am, gjë që nuk është në për shtetet e rajonit apo shtetet fqinje. Domethënë, zakonisht këto menaxhohen nga komunat, ndërsa tek ne menaxhohen nga drejtoria për udhëheqjen e librave am. Dhe ne kemi gati në çdo komunë zyre të vendit dhe është proces cili vazhdimisht i ka ato sfidat e veta për arsye të funksionimit dhe të komunikimit, po mendoj që në përgjithësi zyrat e vendit gjithandaj që janë shtrime funksionojnë në mënyrë mjaft mirë. Kur kam filluar unë me detyrën si drejtor për udhëheqjen e librave am, kanë qenë 136 zyrat vendit gjithandaj në shtet. Tash ai numër pak e kam zvogluar, domethënë kam mbyll diku 20 zyrat vendit. Kjo mund të ngulloje keq ndoshta pse i kam mbyll, po arsye pse i kemi mbyll ka qenë se shumë fshatra janë boshatisur. Dhe ne kemi pas harxhime të panevojshme në për ato vende dhe jemi detyruar të mbyllim për arsye se ka diku mbi 20 pika që kanë qenë, kanë ngel 1 ose 2 familje në ato fshatra
ose janë të zbrasta komplet, kështu që është dashur që ato zyre të mbyllin, që mos kemi kosta shtesë. Po sidoqoftë, shërbimet janë, nëse është mbyll një pikë në fshat, të fshati i parë më i afërt, zyra është qetë, kështu që mund të drejtohen aty. Shumë qytetarë jetojnë jashtë vendit, si bashkëpunoni me institucionet përkatëse që dhe ata të kenë qasje në shërbimet e tuaj? Ne gati se përditshmërisht përveç që kemi punë me zyrat e vendit unë si drejtor, gjithashtu kam komunikim të përditshëm me pikat tona të diplomatike cilat janë jashtë vendit. Domethënë për regjistrimin e fëmijëve apo dokumentacioneve të librave am, qofshin certifikata vdekje, kurorëzimeve apo të lindjeve, zakonisht qytetarët adresohen në pikat diplomatike, ambasadat apo konsullet tona që janë gjithandej. Dhe ato pastaj bëjnë kërkesë deri tek ne që për dokumentet të caktuara. Në këtë drejtim ndoshta duhet jemi vetë kritik, nuk kemi arritur që ta sensibilizojmë apo të krijojmë mekanizma funksional të shpejt ndaj qytetarëve që janë në mëgat, e cilat i kërkojnë këto shërbime, ndoshta shumica e tyre duke i pritur me muaj ose javë shërbimet, shpesh kanë llogari më mirë të vinë këtu e ta kryejnë shërbimin sesa të presin. Sidoqoftë jemi në komunikim të përditshëm me Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe drejtorinë për çështje diplomatike që është katër Ministri i Punëve të Jashtme dhe jemi duke shqyrtuar mundësit me një protokoll bashkëpunimi, cili do duhet memorandum bashkëpunimi, që do duhet ta nënshkruajë drejtoria jonë me drejtorinë për çështje diplomatike në kuadër MPI-s, që të arrijmë gjitha këto anomali, të themi, në kuadër funksionimit tonë, ti eliminojmë dhe ky shërbim të jetë funksional. Gjithashtu që u mundsojmë qytetarëve nga mërgatat që shërbimet i kryejnë edhe në formë elektronike, online, që edhe konsullet dhe ambasadat mos të presin radha atje për shërbime, po dhe ta lehtësojmë shërbimin ndaj qytetarëve. Besoj që në periudhën në vijim apo gjatë mandatit tim do mund të krenohem me një punë kapitale që do ta zgjidhim. Zotëri Fadoni, mund të na thoni se janë parapar ndonjë reformë ligjore apo institucionale në të ardhmen këto reformat për shërbimet, për përmirësimin e shërbimeve? Deri në dhjetor të vitit 2024, Drejtoria për Udhëheqjen e Librave Am, resor am e ka pasur Ministrinë e Drejtësisë. Dhe nga diku 7 shkurti, po sakt 7 shkurt të 2025-s, ne vetëm se jemi drejtori ndër Ministrinë e Digitalizimit dhe është e patjetërsueshme që vetë transferin që kemi bë të bëjmë ndryshime ligjore. Dhe tash së bashku me Ministrinë për Transformimin Digital kemi krijuar grupe punuese ndërmjet Drejtorisë për Udhëheqjen e Librave Am dhe Digitalizimit, të cilat punojnë në ndryshimin e ligjit për librat am, dhe këtu parashihen disa aspekte ligjore të cilat do janë në frymën e kësaj lehtësimit të shërbimeve qytetare të qytetarëve, dhe besojmë që diku ka fundi i vitit ky propozim ligj do të jetë në kuvend dhe kuvendi do duhet ta miratoje. Normal çdo ndryshim ligji bëhet për t'i lehtësu apo për të zgjidhur problemet që kanë qenë të kaluara. Ne i kemi detektuar probleme në kuadër të ligjit, cilat janë, dhe tash do t'i përmirësojmë dhe besoj që nga viti tjetër disa probleme të cilat janë hasë qytetarë nuk do t'i kenë. Atëherë, pasi që dhe koha nuk na premton, në fund një mesazh për qytetarët tam se është e rëndësishme të kemi të dhëna të sakta dhe të përditësuara në librat am. Domethënë, absolutisht qytetarët duhet të jenë shumë vigjilente dhe të jenë shumë të kujdesshëm kur e bëjnë regjistrimin e fëmijëve. Për arsye se kjo pastaj ka pasoja thash trashëgimie dhe kjo është një dhënë, një arhive që ngel me shekuj në kuadër të institucionit. Shpesh ndodh domethënë që qytetarët apo prind kur i paraqesin të bëjnë gabime në emra, në germa gjatë regjistrimit, dhe pastaj kur shkojnë ta nxjerrin një dokument tjetër ballafaqohen me probleme tjera. Dhe krejt kjo pastaj të merr kohë, energji dhe koston e vet e ka. Andaj qytetarët duhet
për çdo jo informacion që e kanë, ose cilët nuk janë të informuar për diçka të caktuar, punonjësit e institucionit të librave am janë në dispozicion 24/7 për informacion të tyre dhe mundohen maksimalisht që shërbimin ta kryejnë profesional dhe janë në shërbim të tyre. Ato nuk duhet ta kursejnë asnjë punonjës dhe duhet t'i kërkojnë që ato t'ju shërbejnë atyre. Në këtë aspekt, domethënë, edhe unë qëndroj si drejtor në dispozicion të tyre për çdo nevojë, për çdo problem që kanë, lirisht le të adresohen dhënat e mia personale për të qasë dhe komuniku me mu direkt janë në vefaqen e drejtorisë për librave am. Ne përditshmërisht angazhohemi dhe mundohemi që ta përmirësojmë shërbimin dhe qytetarëve, andaj qytetarë nuk duhet na kursejnë neve, ne jemi për to dhe besoj që të arrijmë që edhe shërbimi të jetë më efikas, po dhe qytetarët jenë fund të ditës më të kënaqur. Ju faleminderit edhe një herë që ishit pjesë emisionit të Ritmi i ditës për gjitha këto informacionet që i dhatë nëpërmjet emisionit ton për qytetarët e vendit. Ju faleminderit, kënaqësia ishte ime. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për ditën e sotshme që kishim përgatitur për ju me materialet e shumta si dhe me të ftuarit tanë. Kështu që mua nuk më ngelet gjë tjetër përveç se shihemi edhe nesër ditë e premte në të njëjtën orë.